Jemi bashkë drejt për së drejti nga studio emisionit Një Kafe me Lavin. Ishim bashkë me Gjeraldinën këtu tek emisionin Një Kafe me Lavin, ku falem shumë qka, gjithashtu për mua videoklipi, por edhe 100% live. Unë duhet pa tjetër që një përshëndetje për Arbenin edhe për gjithë sigurimin e Manun Popit, ku se cili prej tëre në thanë përshëndetje Lavin, e di që zakonisht edhe Gjeraldina performon atë ko pas kohë live, por edhe unë jam shumë herësh pjesë të tëre, por duke më saruar edhe Bab Klubin edhe shumë vende tjera cilat performojnë 100% live. Live performon shumë shpesh në për këto klubat cilat i përmenda edhe Musafiri, cili do t'a promovoj ekskluzivisht sot videoklipin. Në kemra, përshëndetje, ne kemi se erdhe një kafe me Lavin. Përshëndetje Lavi, po mjen shumë mirë sot pikrish këtë ditë të rëndësishme për nëna tona dhe për gratë që jam së bashku me ty edhe me televizionin Isteni. Jam në shtëpinë time si zakonisht promovimet gjithmonë mas pari dihet kur kam vendin, kështu që pëndina shumë mirë që jam së bashkë me ty. Unë pëndina mirë për shkak se zakonisht gjithmonë dhe një kafe me Lavin i kësi edhe promovimet ekskluzive. Pikrisht, unë nga fillimi, si që kam thënë, nga fillimi karierës time mediale, unë kam qenë në televizion një steni, me ty Lavi, dhe kjo ka qenë një përkërë shumë e madhe nga ana jote dhe nga ana televizion një steni, që normalisht që nuk ka të asë një dyshim që promovimet i bojmë së bashku, promovimet ekskluzive i bojmë së bashku, dhe këto nuk kanë ndryshuar asë gjithë tashe 2 vite gjysë më vëvot. Kështë që po më vjenë shumë mirë sot që do të apë promovojmë një punë shumë të madhe që kemë bëtë tashe 5 muaj. Unë për e shkruj, një kafe një ke emra, e bënim një fotografi bashkë dhe për e postoj me një herë e tashtë të momente në Instagram, e postova, ja, e postova edhe të një kafe me Lavin në Instagram, ku e di që tashtë të momente me një herë e janisin komentet. Sot, unë tashtë edhe në fillim, sepse në kuadrët e emisionit sot dhëtë promovën një ke emra edhe ka të bëj pikrish për nënat, pasi që edhe është sot festa e gruas, përgjithsi e femrave, ku do që janë 8 marsi. Zakonisht ne në Kosovë festojmë për 8 marsin edhe performojnë ju live edhe atmosferë, bojë gjithë kojë si të mësë ka femra për plët, gra për plët, por në për shumicën e vendeve të botës ku sot protestohet edhe grat i kërkojnë dhe drejtat e veta edhe gjithë shka. Por si do që tjetë, kënga i kushtuat nënës, unë kisha dash që me fillimisht sa e mi bashtu që pat pyjtur ku që ka bërë teksin, ku o bërë videoklipi, gjitha to, me shiku bashkë videoklipin, me ndëgju kangën, me vëmendje, sepse kanga o mbi gjitha, e pas taj kthehemi edhe flasim bashkë. Ok, edhe më përpajtojmë, bëhet fjallë 100% për gruan, për sakrificat e një nëne dhe një gruaje të re, mund të ashef një pika të shkurta, veç një sjarim të vogël të ajepim, që tregohet një proces që e kalon shumë të fështirë, pikrish gruaja, procesin e lindjes, ku mund të pësoj një goditje psikike dhe të kalon një gjendje shumë të rëndë, dhe kjo përshkruhet sakrifica aqe madhe e një nëne, e cila në ratë parë bëhet nënë, pikrisht në videoklipin tim. Tiftojmë atëre, pasaj që da komentoj në shtadë detalisht, detalisht da komentoj më historinë. Përshkat se zakonisht videoklipet cilat i kisil, gjithmon e kam pas një karakteristik të vetën edhe një tem dveçante dhe janë realizuar njërën më profesionale, kështu që kështë adash me shiku që ta s'poplas, kur gjo pa e shiku se prej furës asë vetë se kom ba o dalë edhe varë të një kamë me Lavin. E bom një teasing vogë, ta Ka dhoma jetës, pa drejtare po të flas Më falë të shkojën, fjallët që po i buqas E zemrë ngrirë pujson, në trupa jetë që ndron Unë jetoj në ty brenda, edhe kur ti shkon Pa fjallin këllon. Ok, një tem shumë prekse, një tem shumë ndishme. Klumët. Faleminderit Lavi, se së po di edhe shpresoj që gjithë shikuzën në këto qasë ju ka pëlqy, besoj që edhe gjithëve këtu. Jemi mundu me të vërtet shumë me bo një punë pak ma të veçantë. Tashe 5 mujë kemi punu pikrish për këtë kongë. Do të kisha dashtë t'i falendrojmë gjithë ekipit, me dërtet, një ekip shumë i madhë kemi punu në këtë drejtim, ka pas aktor profesionist, duke fillu mas pari, kompozimin e kemi bo unë dhe Florenti së bashku të kongës,
Pastaj, vargjet i ka shkruajtur Shkumbin të Afilaj, i cili ka shkruajt vargjet mjaft prekse, ka dalë, si që thëmë, jasht out of box, ose jasht kutis, ku gjithmonë darit jonë një qifti, po në këtë rast është edhe një personaj i tre që bëhet fjallë për djalin, dhe në pas gjithë kësaj, Asha Production me të vërtet ka bërë një punë të mrekullueshme në realizimin e këtij videoklipi, që kemi të regu një rast ku një grua gjatë procesit të lindjes mund pësoj ndoshta edhe një traumë, psikotraumë, ku mund të haroj gjitha ose mund të qmendet një farë mënyre, pikërisht gjatë procesit lindjes që nuk e kom ditë, e kom kuptu vonë, dhe për këtë arsye, unë jam i mendimit që më të vërtet nanat dhe gratë janë shumë sakrifikuese të mëdha, nga se në jetë sjellin një jetë të re, e mbajnë një fëmijë 9 muaj në bark dhe në momentin e lindjes mund të kenë probleme të ndryshme, për atë arsye gjithë njerëzimi duhet t'ja u di përnder që sjellin një jetë në jetë, faktikisht sjellin një fëmijë, dhe kjo ka qenë gjithë ideja kur e kam mendu skenarin kur e kam pa, me të vërtet jam fascinu me skenar, mos të arrojmë t'i falenderojmë edhe dy aktorve, Labinoti dhe Donikës, të cilët kam bu me të vërtet një punë të shkëllqyshme, janë aktor profesionist, dikun edhe 12 të tjerë kanë qenë të angazhum në klip, që po shpresoj ata që e kam pa në këto qaste, ju ka pëlqy edhe e kanë vlerësu punën. Kemi dash me pru një standart të ri të videoklipe. Po, e përmende dhe me toni përmende më shikus, kështu që unë për të regoj veç tani këto momente, dhe i sa emi te Instagrami, 29 komente janë Neki dhe me njere kënga shumë e mirë, bravo Neki Emra. Jeni shumë të mirë, suksese, përshëndetje nga Vushtria. Respekt, no comment, shumë mirë kënga, gjithashtu edhe perfect, suksese, atrajen, dukajt, ju dua, s'kam fjallë, besëm, s'kam lënë, se lëtë po më shkojnë, shumë mirë kënga, bravo, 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 si gjithherë. Fjallat lumët. E kishë bot duhet me këta edhe një hit të lumët. Neki, pak koment jam besëm ke bo me latë në sy. Kënga shumë e mirë ju përshëndes nga të tova. Te për kënga mirë, bravo Neki Emra. Këngë psikologjike, përshëndetje nga Ferizaj, shumë e bukur videoklipi, sidomos, bravo Neki, përshëndetje nga Shkupi, kënga perfekt, edhe shumë perfekt, suksese më tutje, përshëndetje nga Klina, kënga shumë e mirë, përshëndetje nga Istogu, shumë e mirë kënga, e klipi, edhe sidomos, më prejku shumë, gjallëve që njerëzit se kuptojnë që nëna ne duhet ta kujtojmë vetëm për 8 marsin, mirë pro, gjdo dit dhe gjdo vit, bravo në këtë ljumë. Faktor që nënat nuk duhet vetëm për një dit 8 marsin që ti kujtojmë, për gjithësi femrat, duhet 365 dit, kur zgjohen bilëm spaku ti të mirë më njëz, aje zgju mirë, mi ap një dashuri, një ngrotësi. Nëse nuk i kemë mundësi, janë dhe gjojnë zërinë edhe në përmija telefonit, që është në ndodhë neve shpesh herë, përshkak që nuk i kemi afer vetës. Unë ty vish për tëmë të ljumët, se nuk përdi qa me tonë tjetër, paq sukses, se i shala gjithmonë kësi videoklipet mirë, ala s'jelë se gjithmonë e ki ka një temë interesante në për videoklipe. Ljavi, falimderit shumë për ftesën. Se nuk përdu më koncentru kur ku asë të mramjet, asë këtë kur gjo, është esenca kryesore që kjo, këta më kilon ba tekst, këto në tjetër janë njerëz dhe me tonë që po e komentojnë, që me njerët e 89 mesajja, janë edhe 89 mesajjat, se cili mesaj është bravo dhe të lumët, bravo, konga shumë e mirë, lëtë po më shkojnë, më ke befasu, na ke befasu, shumë bravo, ja, po ishe edhe vetë, me tonë, bravo, përshëndetje e perfekt, kënga te për e mirë, se po shkrujnë edhe mesajra gjata, falimderit shumë, prej se cili prej juve 92 komente dhe rritash këto momente. Falimderit, Labi, me të vërtet, po më vjen shumë mirë që njerëz dhe ju pëlqej, është një temë si që cekje ti mjaftë të ndishme, mirë po pajtojmë plëtsish me ato që tha që nëna tona nuk duhet t'i arrojmë asë njerë sakrificën e t'yne ashtë madhe, jo tani, po gjithmonë që e bëjnë për ne, unë me këtë razë të kësha do është
të gjitha nënave, të gjitha zonjave, të gjitha grave t'ja uroj 8 marsin, duke filluar, së pari po fillojnë nga drejtoresha, që të shpresoj këto qase vëna shikon dita urime, Gjerit dhe gjithë zonjave që janë në televizionin tani, do të kisha dashur nënën time t'ja uroj 8 marsin në këto qaste, asnjëherë s'mu ka dhënë rastin, nënën me përshëndet, nënën time përshëndet sot masi 8 marsi. Masi ti e bune këto, po e bëje dhune. Edhe ti nënën. Po më tirin telefonë dhe për tëtë akitet marsa, është 365 ditë kom 8 mars për juve, po si do që tjetë kur jam live televizion ku mirë përshëndet. Këtë që për ju tëmë, ju dua shumë, falem derit. Meritojnë, nënat neve nga kam pru në këtë pikë ku jemi sot, kështu që unë ja di shumë edhe nënësime, edhe të gjitha grave shqiptare, ku dhe që janë, e adhuruzve që po më ndjekin gjithmonë, në gjdo mramje, ku dhe që po këndoj, që me padurime kam pritë promovimin e kësaj kange, edhe mbram ka qenë pikrisht ashtu, o, kur do tjetë, kështu që gjithë që kanë qenë në mbramje, mbram, jam i bindu që sot janë pranë televizionit 21, nga se ashtu më kam premtuar, dhe shpresoj që ti përshëndeset ata që e kam përqyu këtë punë. Ne kemi qenë ku pas ku, shpesherë kemi qenë live në studio, po zakonisht muzika pak më ritmike kështu, kështu që një të djele dëna me bu me piano. Me piano, kështu që... Pa tjetër, pa tjetër. Më këndu kongët leta. Edhe shkongët leta. Edhe këto kongët e spoteve, sidomos të kongët e spoteve, i ki kryesisht baladat, edhe këto baladat edhe me piano këndohen. E bojmë një mbrëmje romantike, ose një ditë romantike. Një të djele. Një të djele romantike me lavin. Një të djele romantike me lavin. Edhe kjo pëtë ingloan bukur. Pa tjetër, kur do që do një kjo... një kafe me labin, po këto nuk jam për ty, jam për nënën tënde. Kështu që e di që ndoshta nuk e ke pas plan me shku, po vilem në përmjet Instagramit t'ja u dërgu. Shumë faleminderit, është një respekt shumë i madhë për familjen time, për nënën time, faleminderit lavi prej teje, shumë e di që edhe jeni miq me familjen time, njëheni edhe... Një poshë për nënën, përka të e ke shumë të mirë. Faleminderit shumë, kështu që do t'ja dërgoj me shumë knaci për juve dhe për lulishtës, për këta lule. Lulishtës Labi. Lulishtës Labi, faleminderit shumë. Faleminderit në kje.